Partia Demokratike denoncon se godina numër 19 në qytet Studenti nuk u ndërtua kurrë, edhe pse u shemp me arsyeën e dëmtimit nga tërmeti 2019-s. Po çfarë bën këtë një skandal, thot opozita, është se për ndërtimin e kësaj godine që nuk u ndërtua, janë paguar 43 milion lekë në favor të subjektit ndërtues. Zëdhënësja e antikorrupsionit në PD, Genta Vangjeli, akuzon Erion Veliajn se parat i ja ka dhënë një prej 5 drejtorëve të PSD-s, Arben Malokut. Në datën 6 dhjetor 2019, Erion Veliaj, në cilësinë e titularit të autoritetit kontraktor Bashkia Tiranë, zhvilloi procedurën me negocim me objekt shembja e ndërtesave godina 15, 18 dhe 19 në qytetin Studenti dhe kontraktori ishte kompania Arb Trans 2010 SHPK, e cila deri në vitin 2018 ka qenë në pronësi të drejt për drejt të administratorit të Zallherit të Bashkisë Tiranë, të përfshirë në aferën e PSD, Arben Maloku, dhe aktualisht në pronësi të babait të tij. Sipas pending data për këtë procedurë, ky subjekt u pagua 25.2 milion lekë ekzekutuar në datën 4 mars dhe 20 shtator 2020. Partia Demokratike, thot Vangjeli, ka denoncuar disa herë përdorimin e fatkeqësive natyrore duke abuzuar me dashje, me keq menaxhimin e ndarjen e parave publike, dhe rasti i mësipërm është një tjetër shembull, shton ajo. Zyrtarja e Selis Blu i kërkon s'pak të hetoj për rastin në fjalë për të çuar përpara ligjit abuzuesit.